Njohësit e arsimit po e vlerësojnë të gabuar vendimin e qeverisë për shtyrje sërish të mësimit. Ata thonë se çdo shtyrje mësimit do të ndikoj drejt për drejt në mësimdhënie të fëmijët. Në rinor që haja nga Instituti Eduard, thotë se mësimi është dashur të filloj me 13 shtator. Çfarë do shtyrje procesit mësimor për 8-13 të këti muje, do të jetë më të vërtet e papranushme, por edhe dëmshme për komunitetin e nëzënzve në veçati, pasi që ky impakt do të bartë tutje në cilësi të mësimdhënjes, por edhe në zhvillim kognitiv, emocional dhe social të pëtnjëjtve. Se shtyrja e mësimit nuk është zgjidhje, e thonë edhe infektologët. Si pas Elir Tolajt, mësimi duhet të filloj dhe zgjidhje e vetme, si pas ti është fillimi vaksinimit të fëmijëve. Të parandalohet edhe më shumë infekcionin mes të nxënësve, do duhet që të mendohet që të fillohet vaksinimi edhe nxënësve, edhe këte nga mosha 7 deri në 18 vjeç. Kështu ashtu autoritetet e Kosovës e kanë lejuar vaksinimin nga 12 vjeç më lart, do duhet që ta bëjnë këte edhe nga mosha 7 vjeç e tutje. Por përkundër njohësve të arsimit dhe infektologëve, këshilli prindërve po e përkra shtyrjen e mësimit. Jemi jo dakord që mësimi të mos fillojë në asnjë skenar, edhe që pritet të ketë shtyrje. Besojmë që nuk është zgjidhja më e mirë, përkundër që jemi dakord që kthimi i plot në shkolla më 13 shtator paraqet ende rrezikshmëritë të lartë për shkak të variantit Delta. Sindikata e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë thonë se do ta mirëpresin çfarëdo vendimi që vjen nga qeveria. Ne do të respektojmë çdo vendim që sjellin organet gjejse, Instituti Shëndetit Publik, Ministria Shëndetësisë. Besoj që edhe do të ishte dashur që qeveria e Republikës Kosovës për këtë çështje kozhat më dha, ku janë të përfshirë me mijë e mira njerëz, vendimet janë të prera sakta dhe me kohë. Ndërkaq, procesi mësimor është paraqarë të filloj me 13 shtator me masat e marra nga qeveria para 2 javëve, por edhe përkundër rënjes së rasteve pozitive me COVID-19 në vend, ekzekutivi pritet të lërë në fuqi këto masa edhe për 2 javë.